Tani do të flasim për ca aksesor shumë të veçantë, shumë interesant, sepse janë të bërë me dorë. Gjithmonë produktet handmade janë shumë të bukura, mund të jenë të personalizuara, edhe kohët e fundit kanë filluar të vlerësohen shumë në Shqipëri. Marcela Qereti ka intervistuar një vajzë, Merula Halili, e cila pikërisht prodhon këto aksesorët me dorë. Puna me dorë është shumë e bukur, unë personalisht e vlerësoj shumë, dhe në botë produktet e prodhuara me dorë, çantat, aksesorët janë shumë të shtrejtë. Janë shumë të vlerësuar, shpresoj dhe faktikisht e besoj, po ndodh edhe në Shqipëri, po vlerësohet shumë, produktet e bëra me dorë dhe të personalizuara. Jo, është, duhet seksuar. E vërtet, po okej, okay, kemi kohë akoma. Kemi hecur një hap përpara. Po që ka filluar. Kjo është një diçka e mirë, një lajm i mirë. Lejmë intervistën e Merulës, se si i ka nisur ky pasion, sa e vështirë është dhe cilat janë preferencat ato gjërat të cilët njerëzit kërkojnë më shumë. Ditën e sotme do flasim për aksesorët, sidomos kur kompletojnë dhe veshin dhe kur janë më të veçanta që janë handmade. Për më shumë për këtë pjesë na flasë edhe Merula Halili. Përshëndetje. Përshëndetje. Shumë faleminderit që jeni pjesë e intervistës tonë. Faleminderit ju. Ju na keni sjell disa punime shumë të veçanta dhe unë doja ta nisja në fakt me gjithë startimin e kësaj gjëje. Si nisi dëshira për të punuar aksesorë dhe bijou handmade? Atëherë, dëshira ka qenë shumë e madhe për të mësuar, për të bërë aksesor, sepse duke parë që më pëlqejnë dhe vetë shumë, sidomos ke pjesa e byzylykëve, kam qenë shumë e dhënë mbas byzylykëve të dorës, dhe gjithmonë kam dashur të mësoj se si mund t'i realizoj. Dhe ajo që më ka bërë për të mësuar këto, ka qenë një periudhë kohë që unë jam detyruar të rrinë në shtëpi, për disa muaj më radh dhe duke parë që nuk kisha diçka se çfarë mund të bëja, më falni. Fillova të mësoj këtë taktik thurje, siç quhet makram. Është një thurje shumë e veçantë. Ka të bëjë vetëm me fije, mund të përdorësh edhe ruaza, gjëra metalike. Me pak fjalë, nëse e mëson këtë gjë, pastaj fillon edhe krijon aksesor nga më të ndryshmi. Është e vështirë si teknik dhe sa e përhapur është në vendin ton, sa e njohur? Në vendin ton nuk është shumë e njohur, nëse shikon dikush edhe thot çfarë është, nuk e kupton që ajo është një pe i thurur. Do më thëmë gjithmonë do pyesin se çfarë ka brënda, çfarë e bën punimin kaq të fort, me çfarë është ngrirë, ndërkohë ajo është thjesht një pe i thurur, thjesht do atë, është pak mënyra se si thuret, ka pak forcë për të thurur, madje ka ditë për shembull që unë nuk punoj, dhe kur filloj të bëj një punim, filloj edhe më forcojnë gishtat, nga forca që duhet të përdorësh për të thurur pejë. Të merr shumë kohë një punim dhe është i vështirë për të bërë apo mund ta bëjë çdo kush? Nëse ka dëshirë mund ta bëjë çdo kush, por shumë nëse do diçka e arrin vërtet, nëse e do shumë atë gjë, e arrin për ta bërë. Është pak e vështirë, nuk them se është e thjeshtë, mua tani më duket shumë e thjeshtë sepse i bëj vetë, por për dikë që nuk e ka bërë, ndoshta mund të jetë pak e vështirë fillimi. Pastaj është diçka shumë e bukur sepse ti shikon veten që mund të krijosh çfarëdo lloj gjëje me atë lloj thurje. Ju keni 2 vite që merreni me këtë punë, por si e bët kalimin nga punime për veten tuaj dhe për të tjerët? Duke parë se shoqëria ime i pëlqente shumë këtë lloj aksesorësh, mendova pse jo ta provoj një herë. Ndoshta do ketë sukses, edhe pse këtu në Shqipëri është shumë e vështirë për të qenë, por porositë mia të para kanë qenë jashtë shtetit. Janë të huaj që e vlerësojnë më shumë punimin e dorës apo janë dhe shqiptarët? Me thënë të drejtën janë të huajt ato që pëlqejnë më shumë punimet e dorës, sepse i vlerësojnë jashtëzakonisht shumë, duke qenë se dhe e din atë mundim ndoshta ose vlerën e punimeve handmade. Ndërsa në Shqipëri janë shumë të pakët personat që ja u din vlerën punimeve handmade. A është e vështirë të gjesh materialet në vendin tonë? Është shumë e vështirë të sigurosh materialet e duhura, sepse ti bën një punim që ai mund të kushtoj diku tek 4 ose 5 orë, dhe në fund fare mund të kputet një mbërthecë që doja vësh vathit apo
ku dëgjoj një ruaz që mund t'i iki ngjyra të tilla gjërash. Është shumë e vështirë, jam munduar gjithmonë të gjej materialet e duhura dhe madje tani dua që të iki jashtë për të gjetur materialet e mia, domethënë diçka sa më cilësore dhe diçka sa më të mirë që dhe klientët kur ta shohin të mos zhgënjen nga cilësia e produktit. Pasi e nisi të gjithë këtë pasion tuaj që e kaluat dhe në profesionin, se mund ta themi kështu, si reaguan familjarët ose dhe familja juaj, ju mbështetën apo e morën thjesht si mbështetje për pasion? Ka qenë një mbështetje si pasion, dua të them, jo si një mbështetje për fitim prurse. Ishte diçka që unë doja të bëja sa më shumë aksesor, të kisha sa më shumë aksesor në shtëpinë time. Duke parë këtë gjë dhe duke parë që çdo ditë dhe më shumë krijoja gjëra nga më të ndryshmet, doja të ndalesh tek punimet që ju na keni sjell. Në fakt, na i shpjegoni disi më shumë. Për shembull, ky është një bërzyluk apo jo? Sa kohë ju është dashur ta realizoni? Atë e kam bërë gjatë karantinës, mi janë dashur më shumë se 5-6 orë për të realizuar. Është pak e vështirë sepse çdo gjë që është thurur aty është e numëruar. Që do të thot, në të gjitha anët duhet të numërosh që ajo të dali lulja e gjitha e njëjtë. Kush është punimi më i gjatë dhe më i lodhshëm që keni realizuar? Ndoshta nuk është këtu, po nga punimet që ne kemi këtu kanë qenë këto vathët. Të cilat i kam realizuar në një mënyrë shumë ndryshe. I kam nisur në darkët dhe përfundimi tyre mund të ketë qenë nga ora 3-4 e mëngjesit. Ndodh, domethënë që të më marri shumë kohë, sepse doja që ta arrija aty ku doja unë. Mund t'i kem nisur dhe t'i kem prishur 100 herë derisa të ndodhë që ti kthesh mbrapsht një punim që e nisë dhe nuk të pëlqen si po shkon. Më ndodh shpesh herë kjo gjë, është më e vështirë për të prishur punimin se sa për të bërë. Nëse ti e nis diçka dhe nuk të pëlqen, më mirë lëre fare, sepse për ta prishur të ha më shumë kohë se sa për të punuar. Duhet të ndalesh pak tek këto, vëthët këto. Mund të shpjegoni disi më shumë se çfarë kanë të veçantë ose çfarë keni dashur të ndërtoni me to? Mama duke si gjethe në formën e parë. Po, kjo është një gjethe, si një gjethe e tharë, dhe kam betur vetëm kjo jeshili anash. Nuk është se është në një gjë shumë e veçantë, por që ky zigzaku me jeshil ndoshta e bën pak më të veçantë nga gjërat e tjera. Zakonisht, çfarë preferojnë njerëzit të realizosh? Apo u sugjeron ti diçka? Përveç se unë ju sugjeroj, marr edhe sugjerime nga njerëzit të cilët duan një porosi. Për shembull, ka pas tek bizylykët e meshkujve, janë çunat ato që duan diçka më fine, diçka më të hollë. Gjithmonë kam pranuar edhe ato që duan të tjerët, për shembull. Dua të realizoj për shembull një bizylyk, po dua të ketë këtë. Cila ka qenë kërkesa më e veçantë ose ndoshta edhe më e çuditshmja që ju keni marrë? Ka pasur plot, ndoshta ka pas edhe kërkesa që nuk mund t'i kem realizuar, sepse njerëzit fantazojnë, për shembull, dua një varse me këto lulkat, gjëra që ti nuk mund t'i realizosh, sepse nuk është aq e thjesht për të bërë diçka thjesht me mendjen e dikujt tjetër. Unë gjithmonë bëj gjërat çfarë kam në mendjen time, për shembull, nisem me atë idenë që do bëj këto vatë ose këtë bizylyk dhe gjithmonë di se çfarë do realizoj, ndërsa kur e kërkon dikush tjetër, për shembull, nuk mund ta di ose nuk mund ta kuptoj se çfarë do realisht. Duhet të ndaleshim edhe pak tek këto, besoj se këto janë për festat, e keni realizuar gjatë krishtlindjeve. Po, është një pema e vitit të ri, është e realizuar në vatë. Okej, po kjo varse, mund të na shpjegoni diçka më shumë për këtë varsin që ka shumë e bukur në fakt? Kjo është një kërkesë? Po, jo, thjesht është ideja ime, mendova të bëj diçka ndryshe, një zemër të vogël, e cila është si në një varse ose ku dëgjoj mund ta përdorësh për çfarë do lloj gjëje, por në këtë rast e kemi në një varse. Kujt mund t'ia bëjmë dhurat dhe sa kohë të mori kjo varse, se duket e vogël, nuk është se. Kjo është gjëja më e thjeshtë që mund të marri diku tek një gjysmëorsh ose edhe më pak. E kuptoj. Doje të ndalesha pak dhe te kordeli që këto stil në fakt janë shumë në modë apo jo? Po.
fund më shpjegosh sa kohë të ka marrë? Duke parë dhe më thënë që kordelet kohët e fundit janë shumë trendi, mendova që të realizoj, nuk më ka marrë shumë kohë, diku tek rreth 2 orë që e kam realizuar dhe e kam vendosur në një kordele shumë të thjeshtë. Por besoj se duket shumë bukur, diçka shumë e veçantë. Cilat janë punimet e radhës që ju prisin të realizoni? Atëherë, unë mendoj se dua të realizoj gjatë sinës së verës, them se do realizoj sandale, shapka, dua të fut diçka ndryshe në faqen time. Përveç çantave që unë kam filluar që t'i bëj tashmë, por them që së shpejti do ketë dhe shumë gjëra të reja. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe ju urojmë sa më shumë suksese. Edhe unë ju falenderoj shumë, faleminderit.